Nëna është ajo që mban duart e fëmijës për pak dhe zemrën për gjithmonë. Sot do të njihemi me historinë e një nëne e cila sfidoi veten duke i dhënë jetës së saj një dritë të re. Erve Hetushe, e njohur nga miqt dhe kolegët e saj si Veko, na rrëfen sot të gjithë eksperiencën e saj dhe zgjedhjen për të bërë nën. Veko, si vendose të ndërmarrësh këtë hap kaq të bukur, por njëkohësisht edhe sfidues për jetën tënde? Thjesht ishte një hap i radhës, i Vekos, në veçanti i çdo gruaje. Doja dhe unë që të kisha, të jetoja jetën që jetonit ju, ndjesit që përjetonit ju. Nuk besoj se jam menduar gjatë. Pra ishte thjesht diçka që... Ishte diçka që të shtyu dhe... Ishte momenti të përjetoja. Ndoshta duhet vinte edhe më parë, po edhe tani është e bukur. Si kanë qenë këto 9 muaj për ty, Veko? Sigurisht ka pasur lodhje nga fundi, sepse ti je gjithmonë në pritje të asaj që lëviz brenda vetes tënde, shqetësohet me ty. Ka pasur momente shumë të bukura, lëvizjet e para, koha që ti ke marrë për të gjetur emrin, planet që ti mund kesh bërë që ndoshta dhe nuk do t'i përkojnë me një herë, do duhet sigurisht vite. Megjithatë, një nën mendon gjithçka ato 9 muaj që mund ta mbajë në bark. Çfarë emri do t'i vendosë kësaj lumturie? Thjesht emri është Gjanmarie. Gjanmarie, vajzës time. Cili është kuptimi që emri i vajzës tënde ka? Ka histori, ka arsye, ka rrethana. Dhe kjo do t'i dërgohet drejt për drejt vajzës kur të rritet, të më bëjë ajo këtë pyetje. Pse e kam unë këtë emër? Pra ti do ta ruash, do ta mbash letrimi si një sekret. Për momentin. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Edhe për të nuk ka qenë kështu. Por ajo zgjedh t'ia tregoj vetëm Gjanmarisë së saj kur të jetë momenti i duhur. Unë do t'i jap asaj çdo përgjigje. Jo vetëm për emrin. Emri është gjë më e thjeshtë që unë do t'i shpjegoj asaj. Gjërat e tjera, pyetjet e tjera prej saj, do të më lënë që të mendohem dhe t'i jap përgjigje më të matura. Çfarë priste ti dhe si u ndjeve në momentin që e kuptove që është vajzë? E doja dhe kisha figuruar në mendjen time djalë. Pse djalë? E, ndoshta do të ishte momenti për bisedë tjetër. Por nuk e di a do të isha kaq i lumtur dhe ndihesha kaq superiore nëse do të ishte vërtet djalë. Kam po pres një vajzë. Kam emocione shumë të mëdha. Dhe përgjithësi akoma më të mëdha. Sigurisht që gjatë këtyre 9 muajve Veko ke pasur shumë persona dhe miq pranë teje, cilët do të veçoje dhe çfarë do doje t'ju thoje atyre sot? Nuk më kanë çuditur as pak kolegët e mi. Ata që flasin me mua në mikrofonin e radios. E kanë mirëpritur. Kanë mirëpritur vendimin tim. Dhe më pas, lajmit i mija, muaj pas muaj, javë pas jave, hap pas hapi, se si po shkon. Të gjuhë e Radio Tirana 2, ju përshëndesim. Në shoqërinë tuaj të pas dite, do tjetë Gjimi në kutin e transmitimit, do tjetë Albi Muqe, cili do të përcjell telefonata në studio, në mikrofon jam unë Veko. Prej disa vitesh pjesë e Radio Tiranës, për Vekon kjo periudhë në radio, ka qenë ndryshe, sidomos ndarja emocioneve në mikrofon me të gjithë dëgjuesit. I kam treguar dëgjuesve pak nga pak, sepse unë jam mësuar që ndaj gjithçka me ta. Edhe këtë pse jo, ta dinin edhe ata që nuk më shihnin, vetëm më dëgjonin. Kur Veko të jetë sërish në mikrofon bashkë me Gjanmarinë, do të jetë po e njëjta Veko? Do vazhdoj serioziteti, do vazhdoj ndoshta një projekt radiofonik kushtuar, ndoshta jo drejt për drejt, por kushtuar fëmijëve në përgjithësi. Si ndihesh që mikeshat e tua kanë organizuar edhe këtë fest surprizë për ty sot? Nuhata në fakt, diçka, por përjetimi ball për ball me këtë dhuratë, kaq të dashur, miqtë tu, kolegët e tu, veçanti të jenë në pranë teje, të organizojnë gjithë shka nga ja të zhëja. Ishte tjetër gjë,
ishte shumë e bukur, shumë emocionale. Do të vinë një moment që Gianmarie do të rritet dhe do ta ndjekë këtë intervistë. Çfarë do të doje t'i thoje? Ajo në fakt do doj kam përshtypjen të më thotë mua diçka kur ta shoh këtë intervistë. Unë çfarë po them, po e them tani dhe kam thënë gjithë jetën time derisa po pres ta lind. Besoj ajo do të më thotë diçka. Kam e sigurt. Mikeshat, koleget dhe organizatorët e kësaj surprize shprehin emocionet që kanë ndier përgjatë këtyre ditëve së bashku me Vekon. E kam mësuar që dëshironte që të kishte një fëmijë dhe të provonte të të qenit në, edhe pa qenë ende i pranishëm. Dhe ndoshta unë nxitova që fillova t'i tregoj që kjo është një përgjegjësi shumë e madhe. Edhe se duhet ta mendonte shumë herë. Pastaj ti kupton që të sjellurit në jetë të një fëmije nuk ka lidhje vetëm me ne që jemi në tokë. Ka lidhje me një bekim që vjen nga lart. Dhe duke larguar prej vetes tash, nëse ti e meriton që të kesh në krah një fëmijë dhe thirresh nën, do ta vendosë si për gjithë të tjerë tjetër kush. Kështu që patjetër që nëse ky do të jetë bekim, do mundesh ta bësh. Gjithë mendim ka ardhur kur ne kishim projektin transporti gjithë përfshirës dhe Veko ishte një nga përfituesit që mori shërbimin asistiv, që do të thoshë që është nga vullnetarët. Midis vullnetarëve unë i kam prekur vetë gjithë personat që kanë marrë shërbimin asistiv, sepse doja të kuptoja se çfarë kishte dhe çfarë mungonte në këtë shërbim. Dhe aty mora vesh që Veko ishte shtatzan. Mora vesh dhe historinë e Vekos, që nga i moment isha duke menduar se si do të mund desha t'i bëja një festë të tillë. Mbaroi dhe projektin në fund të prillit dhe nga fillimi maj, pasaj thash, fola me mikeshat e mia, me Claudin, me Ani Bushon, që është së e pasit, dhe i thash shumë. Kemi një rast veçantë që është vetëm, jeton vetëm, dhe duhet që t'i bëjmë të baby showerin, por t'i jetë surprizë, Veko nuk du t'a dinte. U përkra nga dy zonja që unë thash, u shtua numri dhe pasaj thash, hapim një grup, u bëm diku te 20 e ca, mi distruja normalisht që dhe stafi televizion në Shqiptarë ku Veko puno. E gjitha paset përcoj një pazur, të pazur ka ishte buko që ju shiju e cot, po ne do të vazhdojmë akoma, do vazhdojmë muzikën. Me thonë drejten, lindja e një fëmije për çdo njeri është një bekimi të madhur zot. Dhe kur më shpjegoj, pas taj rasti, aty kuptova që mëmësia nuk varet në dorë të njerëzve ose të qenjes njerëzore. Është një bekim që i vjen nga lartë, është një frym e shenjtë që vjen nga lartë, edhe ngjizet në barkun e një nëne që Zoti ka destinuar që atë bëhet nënë. Me thonë drejtën ishte një emocion i madh. Ishte një emocion dhe pa pikën e më dyshe që i thash, pa tjetër do bëhet ka Kalaja. Dhe në fakt është dhe baby shower i parë që bëhet ka Kalaja përveç tjerave. Thash, po normalisht ne do të bëjmë dhe arredimin. Edhe këtu pa diskutim gjej momentin për të falenderuar nga zemra Mandin edhe Marcelën. Po pa diskutim duhet i them Vekos një shtatzani të mbar, një lindje të mbar, edhe art një jetë një fëmijë i mirë, një fëmijë i mbar me fat dhe me jetën e gjatë. Vekon e kam njohur në radio, aty kemi bashkëpunuar. Aty kam njohur një vajzë me super energji, aq sa ka marrë nga energjia e saj momentin kur më ka thënë që është atë zonë. Në fakt ne kemi pritur bashkë me të gjithë kolegët aty në radio bashkë me ju madje. Ka qenë një emocion në vete. Unë kam ditur gjithmonë që ajo do të dalë. Madje kam qenë një nga ato njerëz që çmendur që kam besuar që do t'ja dalë, kështu që jam shumë e lumtur që ai do sjellin në jetë një vajzë. Jam e sigurt që do kujdeset shumë mirë për gjithë ata që janë skeptik se si mund të kujdeset një person me aftësi të kufizuar, edhe kjo do ja dalë më së miri. Dhe ashtu si ka thënë edhe Abraham Lincoln, gjithçka që jam apo shpresoj se do të jem, ja kam borxh vetëm nënës time. Da doja? Vjen çdo mëngjes të e zgjon nga gjumi. Do t'i bëj të gjitha.